Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Ja ku jemi përsëri me emisionin TV Arkiv. Ju ftoj të na ndiqni. Sot do t'ju japim dy emisione të realizuara nga gazetari ynë Ahmet Mehmeti. Ahmet Mehmeti në vitin 1973, me sa duket ka vizituar Preshevën dhe ka bërë një intervist me kryetarin e komunës të Preshevës, ku ngre problematikat të cilat shqetsojnë në këtë krahinës së bashku me qytetin dhe me fshatrat për rreth. Le ta ndjekim kronikën dhe pastaj rikthehemi në studio për të komentuar. Spektatorët të nderuar, sot po ju paraqitemi prej Preshevës, pikrisht prej kuvendit komunal, ku do të zhvillojmë një bisedë me kryetarin e kuvendit, shokun Hasan Hajrullahu. Si që dim, komuna Preshevës i takon grupit të viseve të pashvilluara, e aq më tepër, Preshevës është vend më i pashvilluar në të pashvilluarit. Shoku kryetar, na thoni ju lutem, si qëndron gjendja tanishme ekonomike e komunës së? Preshevës si komunë hyn në territorin e ngushtë të Serbisë. Në Preshevë jetojnë, në komunën e Preshevës jetojnë 30.000 banorë, prej të cilëve shumicën 80% e përbajnë shqiptartë. Sa i përket gjendjes ekonomike në komunën tonë, mund të them se është një ndër komunat më të pashvilluara në Serbi, çak edhe prej atyne të cilët e gëzojnë statusin e komunave të pashvilluara në Serbinë e ngushtë. Për arsye se edhe në vetë grupin e komunave të pashvilluara ka diferenca të mëdha. Derisa në Preshevë, në komunën tonë, të ardhunat personale, të ardhunat nacionale për krye të banorve janë 120 deri 140.000 dinar të vjetër. Në komunat tjera, të cilat gjithashtu gëzojnë statusin e komunave të pashvilluara në Serbi, sillen edhe deri në 700.000 dinar për krye të banorit, të ardhunat nacionale, siç është Vranja e disa komuna tjera të pashvilluara në Serbi. Me çfarë potenciale ekonomik disponon komuna juaj dhe a janë të mjaftueshme këto kapacitete ekzistuese për një zhvillim më intensiv të komunës suaj në përgjithësi? Në komunën tonë kemi 8 organizata punuese ekonomike. Mirë po, këto organizata punuese janë organizata të imta, të vogla, me kapacitete shumë të vogël, sepse prej çlirimit gati e deri me tash në Preshevë janë investu vetëm 5 miliard dinar të vjetër. Prandaj vetë ky fakt tregon se të gjitha këto organizata janë të vogla, edhe jetojnë ashtu më tepër sot për nesër, prandaj nuk munden edhe me qenë bazë për një zhvillim të komunës në të ardhmen. Me kapacitetet e tyre, sidomos për shkak se të gjitha këto organizata punuese janë mjaft të ngarkume me kredina, të cilat ju ndonë në kushte mjaft të vështira. Mandej është problemi madh gati gjithë organizatave tona punuese, mjetet jarkulluese, të cilat mungojnë. Cilat janë këto organizata? Pre organizata ma transishme, si me thanë, e kemi si përmarjen e materialit ndërtus, buduqnost, mandej 7 kurikon të si përmarjen e plastikës, mandej shtypë shkrojnë progres, metalin, e tjera. Pra fërsisht, sa inkuadrojnë, sa kanë të inkuadruar këto? Të gjitha këto organizata punuese inkuadrojnë vetëm 850 punëtor. Në mbarë komunën? Në mbarë komunën. Si qëndron çështja e mjeteve që ndahen nga fondi republikan për zhvillimin e viseve të pashvilluara?
Në Serbi është formu fondi republikan për zhvillimin e këtyne komunave të pa zhvillume në teritorin e ngusht të Serbis. Mirë po, edhe ky fond ka kryu asi kushte, cilat janë edhe ligjë për atë fond, të cilat neve si komune pa zhvillume, për mendoj për komunën e Preshevës, në një nivel ashtë të ullë të zhvillimit të vetë, nuk i përshtatë. Për arsy se fondi e jep mjete, vetëm në rrasë se organizatët tona punuse marrin pjesë me 70%. Për të shfrytëzu 30% të mjeteve të fondit. Ose, në qovë se një organizatë punuse investon, hap në një repart në komunën tonë, në teritorin e komunës tonë, e në komune tjetër, e në një komune të zhvillume, jashtë atë teritorit komunës tonë, atëre fondi merë pjesë me 50%. A 50% duhet të siguroj si për marja cila ndërton në një repart në komunë. Po të pak të organizatet ekzistuese, a kanë shfrytëzu diçka? Krejt pak kanë shfrytëzu për arsy bashkë të këtyne kushteve. Në që masë sillet ajo? Ajo sillet deri në 500 milion dinar të vjetër deri me tash. Kemi disa programe të ri në fond, duhet tash të vendos fondi, në lidhje me ato programe, si që është programi për ngritja në një fabrike të tjegullave, mandej për shfrytëzimin e ujnave minerale, edhe disa idena të cilet tash janë për punë. Ku e shihni ju rrugëtalën nga kjo gjendje, aqe vështirë? Po shqipe, na rrugëtalën e shofim vetëm në atë se duhet pa tjetër sparin ne, forcët mrenda komunës, ti bashkojmë, ti mobilizojmë, të e pa gjendje në vështirë, edhe përshkak se në të kalumën nuk është investu, nuk është tonë as pak, prandaj nuk jemi aftësu që vetë me hecë për para, shofim vetëm në atë që shfrytëzimi i gjitha forcave ekzistuese mrenda komunës me një ndihmë të shoqërisë së gjatë. Gjatë hapjes të arkivit, stafi ton, i cili bënte një si lloj zbulimi me këtë retrospektivë, na bën përshtypje shumë gjëra. Së pari, kuptojmë se çfarë ka ndodhur para diku 45 vjetësh, si ka qenë gjendja ndër shqiptar, sidomos në ish Jugosllavi, por ndërto ka dhe emisione të patrasmetueshme që për këtë kohë ndoshta edhe nuk mund të ndiqen. Por këtë intervistë ne zgjodhëm sepse në komunën e Preshevës, e cila, si që tha gazetari Ahmet Mehmeti, në përmjet të intervistusit të ti, është një përqindje shqiptarë 80%. Vazhdon të jetë në teritorin e Serbisë dhe nuk e di, është në të prapambeturat, apo ka funksionuar diçka, apo zhvilluar diçka, paksa e harruar Preshevë. Kuptohet, jo në dashurinë e shqiptarëve ndërmjet tyre, por pak se haruar, pak se veçuar si territor. Prandaj dhe kjo intervistë u zgjodh nga ana jon edhe për faktin se vazhdon të mbetet një temë për të diskutuar. Emisioni radhës, po i gazetarit Ahmet Mehmeti, është një reportazh i shkurtër për fshatin Delo Gozhd. Autori na jep statistikat e fshatit, na jep të plot jetesën atje, është një reportazh i kopësitur bukur, aktivitete kulturore, artistike, ku ndodhet, sa banor ka, gjithashtu jep edhe diçka nga mësimi në shkollë, jep edhe një program të shkurtër artistik. Ta shohim edhe rikthehemi në studio për të thënë edhe dy fjalë më shumë për Ahmet Mehmetin, i cili njërë për njërë nuk mund vinte në studio, por në vazhdimësi, ne do ta kemi sigurisht gazetarin ton të njohur që punoj për shumë vjetë, Ahmet Mehmeti në studio. Letë ndjekim materialin.
ati im quhet Delogozhda, shtrihet rënze Malit Karaorman, kurse para veti ka një fushë të gjerë dhe mjaft qellore. Fshati numëron një 300 shtëpi me afro 2500 banor, të cilët kryesisht merren me buqësi e blegtori. Ndaj me të drejtë mund të themi se janë buqë të mirë e blegtor të vyeshëm. Ata me përpunimin e tokës përdorin mjete të reja agroteknike. Kështu që vetëm në sektorin privat gjenden parafërsisht një 50 traktor, 3 kombajna, disa kamiona dhe makina tjera, ndihmëse buqësore. Prandaj fshatarët tanë të vyeshëm me ndihmën e komunës së Strugës dhe vetë kontributi që kanë dhënë, ka heri kanë zgjidhur shumë çështje të komunaleve. Rrymën elektrike sollën në fshat qysh gjatë vjetëve të para pas çlirimit. Ujësjellësin e ndërtuan para 7 vjetëve, kurse rruga e asfaltuar që lidh një varg fshatrash me Strugën arrin gjerë në Delogozhdë. Prandaj mund të themi se fshati jon në përgjithësi ka ndryshuar shumë. Ka pasur një transformim të plotë. E vjetra është zëvendësuar me terrene, shtëpit e shumta që po ndërtohen në kohët e fundit dhe pajisja e tyre me mjet e bashkëkohëse të ambisnisë, si dhe orendive tjera shtëpiake, mandej radioaparatet e televizorët lasin për një standard më të lartë të fshatit tim. Por një pjesë e mirë e fshatarëve tonë gjinden me punët të përkohshme në botën e jashtme. Vështire kanë ata atje larg familjes, larg farehtisit e larg fshatit të vetë. Por, pa dyshim, edhe ne fëmijët, prindërit e të cilëve gjinden jashtë atë dhe, nuk e kemi aq lehtë. Por, atë zbrastit të prindëve e plotësojmë në folen tonë të dytë në shkollën e dashur, godinën më të madhe që shëndrit aty mbi fshatë. Aty gjemën prehje të plotë nga arsimtarët tanë të dashur. Ishte ky një shënim i shkurtër për fshatin Delogozhdë, një hartim i bukur nga Adidani, nxënës i klasës së 8 të shkollës fillore qendrore Bashkimi, me të cilin e filluam edhe reportazhin ton. Kurse këtu pranë nesh kemi drejtorin e shkollës së Shokun Osman Sjela, i cili shkurtimisht do të na njoftojë me përfshirjen e nxënësve të këtij rajoni, kuadrin arsimor, lokalin shkollor, si dhe suksesin e shkollës në tërsi. Shoku drejtor, urdhroni. Shkolla e jonë, bashkë me shkollat periferike, përfshin 1590 nxënës. Kështu që në këtë teritor të komunës sonë, është përfshirë 100% numri i fëmijëve që duhet të ndjekin shkollën fillore. Gati çdo vit shkolluar në shkollën tonë mbarojnë mbi se 100 nxënës, të cilët 100% i vazhdojnë mësimet në shkollat e mesme. Në këtë shkollë qendrore punojnë 61 arsimtar, prej të cilëve 25 mësimdhënës dhe 36 mësues. Prej këtyre 29 punojnë në klasët e larta, kurse 32 në klasët e ulta. Numri i arsimtarëve të pakualifikuar është i vogël. Të gjithë arsimtarët që nuk kanë kualifikim të duhur janë të regjistruar me korrespondencë në Akademinë Pedagogjike dhe gati që të gjithë janë para diplomimit. Kështu që për një kohë të shkurtër do të kualifikohen që të gjithë. Lokali shkollor, si në qendër, po ashtu edhe në periferik, është në nivel të duhur dhe i përgjigjet kushteve pedagogjike për zhvillimin e mësimit. Përveç mësimit të rregullt, në shkollën tonë, në pajtim me detyrat dhe rolin pedagogjik shoqëror, punojnë gati të gjitha grupet e aktivitetet të lira të nxënësve. Si grupet e aktivitetet të lira për të nxënësve për fitimit të tunive, grupet kultura artistike, grupet punuese prodhuese dhe grupet sportive. Sukses punon edhe grupi Letra Nine Frasheri. Ky grup numëron 37 nxënës, nga të cilët shumica janë të gjinisë femërore. Orët e grupit Letra nga nxënësit priten me padurim dhe për këtë kam mjaft interesim. Nënës, në livad qelin shumë burbuqe, flutura lule si futet në gji, unë vrapoj me shamit kuqe,
në prekër të shkollës sa më rëkulli. Na të gjithë kemi një djel, që na falë rezet e dritës, fluturojmë si zogjën që jelë, prekër në përstigjet e kaltëra të dritës. Gjerdan bëhet gazi nënës, dhe shkëllqirë në qafën time, të rëndofile rezja kime, heqin valë shoqa jonë. Rrugaci, është një rrugaci, por edhe për tatë, të rëditën luan dhe me guar gjuan. Shumë njërë të këshilojnë, për ajë nuk i ndëgjonë, dhe me fjatën dita gjurë më se filonë. Shumë herë e rekë, baba i vetë, për koka e ti nuk e morri vesh. Me këtë grupë shpesherë punojnë edhe temat të lira, temat të cilat nxënësit i zgjedhin vetë. Punimet më të mira të nxënësve tu bëhen dhe nxirren në gazetën e murit. Oh, my God.
E pra ishte grupi artistik i shkollës të fshatit Delo Gozhd në vitin 1976, një emision nga Ahmet Mehmeti. Ahmet Mehmeti, një gazetar i cili kapte tema shumë të veçanta, ka bërë shumë lëvizje, siç e pam në këto dy emisionet në Preshev, në fshat, është munduar të kap të gjithë jetën e fshatit. Unë nuk e di nëse në fshatin Delo Gozhd vazhdon të ketë një grup kaq të pasur artistik shkolla me këtë përkushtim me të cilët kanë punuar nxënësit edhe profesorët për të realizuar këtë program artistik, të cilën gazetari e kishte filmuar gati të plot. Ahmet Mehmeti është një gazetar që vazhdoi gjatë në redaksinë e programit në gjuhën shqipe, gjithmonë interesant në temat e veta, në lëvizjet e veta, në shumëllojshmërinë e temave dhe problemeve që ngrinte në ekran. Një kohë të gjatë ka qenë edhe redaktori i emisioneve, një kohë tjetër jo shumë të gjatë, por një kohë ishte edhe kryeredaktor i programit në gjuhën shqipe, ndërsa së fundmi para se të largohej në pension, ai ishte redaktori i emisioneve fetare, të cilat i punonte me shumë përkushtim. Të gjitha festat fetare i sillte në programin ton viteve të fundit dhe mbeti kjo si tradit. Pra, është një sjellje kjo e Ahmet Mehmetit dhe tek ne vazhdojnë të xhirojnë të plota me makinën e reportazhit të gjitha festat fetare që ndodhin sidomos në Shkup. Shpresoj Ahmet Mehmeti të ketë shëndet të mirë dhe besoj që na ndjek nga ekrani, duke i uruar jetë të gjatë dhe të shëndetshme. E përshëndesim atë, ju përshëndesim dhe juve për të riparë në emisionin e ardhshëm të premte në të njëjtën orë, në orën 19:10, me të tjerë protagonistë të emisionit Arkiv. Natën e mirë, falenderit që na ndoqët. Thank you.